U sfidua nga Donaldi për t'ju bashkuar nismës së tij. Iliri kthen përgjigjen e papritur. Donald Veshaj nuk arriti të rrëmbejë fitoren duke u renditur i dyti në finalen e Big Brother VIP Albania. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Çmimin e madh prej 100.000 eurove e mori Ilir Shaqiri, ndërsa Donaldi si finalisti takon vetëm 10.000 euro. Në mesazhin e parë të hedhur pas daljes, Donaldi ka sfiduar Ilirin duke i thënë se ka ndërmend të ndërtoj 4 shtëpi, 2 në Kosovë dhe 2 në Shqipëri. Përmes kësaj videoje e ka ftuar dhe Ilirin të bashkohet kësaj nisme. Ky i fundit ka kthyer përgjigjen pas disa ditëve duke refuzuar ofertën e tij. Ai këtë e bëri për një promocion, duke u shprehur se nuk planifikon të bashkohet Donaldit në këtë iniciativë, por ka në plan të ndërtoj një akademi në Tiranë që ofron bursa falas, se cili ka marrë nismat e veta. Unë i uroj Donaldi gjithë mirat dhe mbi të gjitha që t'ja dalë në jetë, sepse unë kam besim se Donaldi kudo të jetë, do të jetë dikushi. Por sigurisht ai ka diçka të vetën dhe unë kam ndërmend të marrë një nismë tjetër me paratë që kam fituar, sigurisht.